që problemi më i madh i sportit është vetë qeveria. Për 19 vite sa Kosova ka qeveri e parlament, sporti asnjëherë s'ka qenë as prioritet e as ndër prioritetet e kësaj qeverie. Për të vërtetuar këtë, është edhe ky debat i sotëm i pari që i kushtohet sportit. Për sportin në parlament është folur vetëm kur është dashur të diskutohet ligji mbi sportin, por asnjëherë për problemet të cilat të përcjellin atë. Sporti rëndom është konsideruar si diçka e dorës së dytë. Vetë Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit është llogaritur si ministri e parëndësishme nga kushdo që ka udhëhequr qeverinë, e sporti brenda saj ministrie edhe më pak i rëndësishëm. Se sa serios është ministri në punën e ti, po e tregon sot edhe mos prezenca ati në debat. Kemi pasur madje ministra të cilët nuk e kanë ditur se kush është kampion i futbollit në Kosovë, e që është sporti më masiv në vend. Sa i përket ndërkombëtarizimit të sportit, është menduar që sporti do të ndërkombëtarizohet shpejt pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës, mirë po ka dalë kundërta. Shumë procese vetëm sa janë kthyer mbrapa. Sot Kosova ka 10 federata të ndërkombëtarizuara, 5 me të drejta të plota e 5 me të drejta të kufizuara. Por situata në ato federata nuk dallon shumë nga ato që nuk janë të ndërkombëtarizuara, edhe ato janë në situatë të mirë. Procesi i ndërkombëtarizimit është i lidhur ngushtë me njohjen e shtetësisë së Kosovës. Shumë federata botërore kanë kusht kryesor në statutin e tyre se federata që aplikon për pranim duhet të vijë nga një shtet i njohur nga OKB-ja. E Kosova nuk është e njohur e përpasoi po vuan edhe izolimin në sport. Kur bëhet fjalë për infrastrukturën, Kosova ka trashëguar një infrastrukturë të vjetër, ka palestra, por nuk ka ngrohje në to. Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit, pa ndonjë plan të mirëfillt, ka nisur ndërtimin e disa palestrave të vogla në përqyteza, disa që ka nisur edhe para 8 viteve, si ajo në Klin, ende nuk ka përfunduar, disa si ajo në Podujev, është përfunduar, por është ndërtuar mbrapsht. Tifozët duhet të qëndrojnë prapa koshave, e disa të tjera nuk plotësojnë as standardet minimale. Problemi kryesor nuk është ndërtimi i palestrave sportive, por është nisja e menjëhershme që vazhdimisht buxhetit të sportit i ka marrë pjesën më të madhe. Për ironi, sot në ato qytete ku ka palestra, nuk ka zhvillim të sportit, nuk ka masovizëm. Problem edhe më i madh paraqitet në infrastrukturën e futbollit. Tashmë ka nisur një projekt për ndërtimin e 6 fushave ndihmëse në për 6 qendra të Kosovës, por duhet të kuptojmë se Kosova ka gati 60 klube të futbollit, që prap është fatkeqësi me që pas luftës kishte rreth 120. Pra, gjysma atyre, apo edhe më shumë, janë shuar në munges të mbështjetës nga shteti dhe të një plani për zhvillimin e ti. Mandi, shteti Kosovës nuk ndon asnjë cent në formë pagë apo burse për sportistët e Kosovës. E Kosova e numron në gishta sportistët e merituar dhe sportistët e së ardhmës. Nuk ka pensione për sportistët e merituar si Aziz Aliu e Mehmet Bogujevci dhe ndonjë tjetër, por nuk ka as bursa për sportistët si Majlin Dakelmendi e Nora Gjakova. Ne sot gjithë mburemi me sukseset e tyre, të gjithë politikanët vrapojnë për t'i takuar pas ndonjë suksesit të tyre, por sportistët si ato në vendet e tjera ndihmohen ndryshe, me bursa mujore të rregullta. Këto dy sportiste, që tashmë janë kandidate potenciale për të kualifikuar në Olimpiadën e Brazilit, për shkak të mos përkrajes institucionale, dhe të jenë të detyruara të heqin dorë nga përfaqësimi i Kosovës, duke përfaqësuar kështu në njërën nga shtetet që tashmë u ka bërë ofertën. Klubet e handbollit ka 8 sezone që dalin në Evropë për të përfaqësuar Kosovën, por që nuk kanë treguar ndonjë sukses, por prap nuk është faji i klubeve, por i shtetit. Si shpjegohet që sot një skuadre, marrin shembull atë të handbollit Prishtina, tintohen vetëm 3.000 euro, ndërkohë që brenda saj funksionojnë 5 ekipe, 2 të seniorëve, juniorëve, kadetëve e pionierëve. Falni.
kjo shumë nuk është e mjaftueshme as për shpenzimet brenda klubeve, e lere më të mendohet për daljet jashtë shtetit. Mirë po me gjithë këto peripeci, klubet e handbollit janë të detyruara që të marrin pjesë për t'ju shmangur dënimit të Federatës Evropiane me ndales prej 3 vitesh për mos pjesëmarrje në këto gara. Klubet e sportistëve gjithnjë më shumë po lihen pas dore, jo vetëm nga shteti, por edhe nga bizneset që më kjo nuk po kompenzohet në fund. E që do duhet të bëhet përmes lehtësirave fiskale, të cilat normal që duhet të rregullohen nga shteti. Pra, gjendja e sportit në Kosovë asnjëherë s'ka qenë më e keqe. Superliga e futbollit llogaritet që thith më së shumti mjete, por aty paga mesatare e futbollistëve nuk kalon pagën prej 200 eurove dhe atë 2-3 herë në vit. Faleminderit.